26 nëntor 2019. Toi janë pamjet e para të një qyteti që u godit rëm dhe pabesish nga tërmeti. Pallatet të shembur, pluhur, britma, të qara fëmijësh, jetë të humbura, ankth, frik. Kështu trokiti mëngjesi i kësaj dite tragjike në Durrës. Një fatkeqësi natyrore që mori jetën e 51 personave në vendin tonë, 23 prej të cilëve vetëm në Durrës, pa llogaritur dëmet materiale. Një vit më pas, mbi Gërmallë kanë mbetur vetëm kujtimet dhe dhëmbja e familjarëve për humbjen e të shtrenjtëve të tyre, të panumërta dhe të papërshkrueshme ndjesitë. Ajet Meçja ka humbur në këtë tragjedi bashkëshorten, vajzën dhe mbesën. Frishtimi lexohet në sy për netët pa gjumë, ku mallkon veten dhe Zotin pse ka mbetur gjallë. Dhimbja rritet, dhimbja është bërë pa fund. Gropa e më e madhe. Kujtimet tjerë zakonqme. Për këtë filosh, këtë vesh të pare në këtë lesh të fundit. Shtë, nuk e di, është një tragedi që unë nuk e di sa herë në ditë. Të me thënë, është një shprejë sa herë marë frymë, ma se egzageroj, po... Pra, për mua, gjithë shka ishin ata. Nga e Sjela i vogël, Diena, Roza, si të thuash, atë vajzën e vogël e kishim rritur vetë, dhe fati nuk qeshe, ta gëzonin. Jam munduar, dhe me thënë që ky vit, jam munduar dhe më thënë që të mësoj vetën, të mbush mendjen vetës që do jetoj me këtë dhimbje, nuk ka zgjidhje tjetër, nuk ka këthim brapa. Falë me shtetjes shokve, kryesisht shokve, të miqve, dashamirësve, dhe më gjithinje vetës që kam qenë me fatë që në udhëtimin tim të jetës kam patur dhe kam gjetur shokë, miq të mirë, që kanë qenë mbështetje për mua dhe ato si thush janë bërë morali më i madh. Por në çdo rast dhimbja është ose mendja është atje natën. Unë si të gjithë njerëzit që humbin njerëz, unë nuk bëj gjumë të qetë, më thënë. Kujtoj detaje, gjëra, bile për ta përkujtuar atë djenën e Sjelen. Atje kemi një shtëpi atje në fshat, atje kam vënë gjëra të djenës dhe e Sjeles në përpem që sa herë të kthej kokën të shikoj. Nuk e di, dhe më thëmë mundohem të bëj në gjë që të më duket vetja si kur ndihem më qetë. Pa, është e pa mundur, është një dhimbje që nuk përshkruhet, është fati keq. Imi që mbeta gjallë, bile, sa heri them vetës, të kisha pas shkuar dhe unë me ta do kisha qenë më mirë. Se është një dhimbje padurushme dhe është një dhimbje që mua dhe më shoqëroj, unë nuk kam paqe, nuk kam qëtësi. Të them të vërtetën, nuk e di, për masa dhe fatkesie e bëri që atë mbesën e të arrisnim vetë, fatkesie nga humbja babajt, e kishim kudo pranë, në plazhë, në shpinë, e menim e qonim në shkollë edhe djenën, e mbanim afer. Ishim bërë këshu, dhe përën, si shdo prind me fëmijet, ose si shdo gjysh me mbesën, ishte një lidhje jesh zakonçme, dhe përën, edhe është prishur një lidhje ka që ngrote, ka që afer, sa me ndo, ti është në dark plot, këshu ishte, edhe të gdhi është në mëgjes i vetëmuar. Edhe unë, e kam në mendje, s'ka për të mu hequr ajo thirrja e saj vajzës vogël, trëmbja saj në ato momente, domun tragjike. Se di, do të them, po... është vështirë të gjesh fjalët që të thuash. Është vështirë të gjesh detajin për këtë humbje ka i të madhe. Është, nuk e di, jam i shokuar, vazhdoj të jemi shokuar. Nëherë një pjesë e kolegëve më thonë, a jetë je i fortë. Ja, ajo është aparenca. Shpirti im e di se që ndjej dhe se që kam në të vërtet dhe sa kam humbur. Kam humbur shumë.
Nga shembja pallati 6 katësh pranë kryqit të kuq në Durrës u shuan dy familje, familja Reçi me Eduardin, Dolorën, Klausin dhe Kristin që jetonin në njërin prej apartamenteve të këtij pallati, ku jetonte edhe Roza, e ku atë natë të tmeshme kishte ardhur pranë prindërve dhe Diana me vajzën e saj, Esiela. Kur ka kaluar një vit nga kjo tragjedi, asnjë hap nuk është hedhur për të gjetur përgjegjësit që çuan në shembjen e kësaj ndërtese. Bashkëshortin, babain, gjyshin, më fort se dhëmbja për humbjen e tre jetëve e gërryen mungesa e drejtësisë. Cime më i madhe i njëmi është drejtësia. A do bëhet drejtësi në këtë vend? A do bëhet drejtësi për këto viktima? Se këta shumë veta thonë punë të Zotit, jo më rjenë dhe punë të njeriut. Pse këj palat duhet të shkrumboj kështu? Ja, të pak të në këshin qëndruar në këmë, se që mbetën të tjere, do këshin dalë gjallë. Duhet për mua, duhet drejtësi, nuk e di kur do bëhet, duhet drejtësi për shpirtrat e gjithë, jo vetëm të të mive. Kjo është revolta që unë kam, dhe më thënë, pas një viti, nuk ka asin loj reagimi, dhe më thënë. Nuk është problemi se do të mi kthej drejtësia mua jetet e atyre, po drejtësi duhet bëhet për mendimin tim. Nuk është problemi se ishte një gjë natyrale, ishte një gjë që edhe emergjenca, dhe më thënë, faqët, dhe më tjetë vajza e gjaldi në orën 7, dhe më thënë, në rënoja është, jo pos pa mjetë, nuk bëhet kështu. Më ndodhe mua, po ku i dim ne se që ndodhë me jetet e tjerve, me fatkesi tjere që larkë qoftë mund të ndodhe. A besojnë se do të bëhet drejtësi? Ja, nuk besoj. Nuk besoj sepse nuk ka reagim. Dhe përse nuk ka reagim. Mua nuk më pëlqen të dëgjoj që njerëzit të futen në burgje, atë njerëzit të dënohen, po duhet ketë një dënim moral, duhet ketë një thënie gjërave troqë. Ky pallat, si mund, pse u bë ky kështu? Pse u kthye në gërmadh ky? Ja, gjithë në... Ka, jo ishte toka, thonë, toka. Që ndryshimi ka ky vend ku jemi, neve atë? Për ne, unë, mua më duket, jo më duket, për mua, shpirtrat e tyre atje kërkojnë drejtësi. Shpirtrat e gjithë atyre që humbën në këtë vend, edhe në vendet tjera, kërkojnë drejtësi. Të pakten drejtësi për këta, por dhe një përkujdesje, ose që ky rrezik mos vijë për të tjerët, se du t'jemi dhe human. Unë e kam të vështirë, dhe më thamë, të shikoj fëmi, të moshatare të mbesësime, e kam nuk kaloj dot ke shkolla, ke Nën Tereza, se atje ishte nxënëse. E kam shumë të vështirë, pse e kam të vështirë, po jemi njerëz me ndjej, me gjak, me shpirt, me mish. Diana ishte një vajzë plot jetë, e cila pas ndarjes nga jeta të bashkëshortit, ishte e detyruar të rriste vetë me vogëlushin e saj, Esiela. Një ekspozit me punime të përzgjedhura të bashkëshortit, vajzës së saj dhe gjyshit, do të ishte zgjedhja e Dienës për të rikujtuar dorën e saj që e shihte nga katërsia e qejve. Esiela. 7 vjeç. Sa të pëlqen të do pikturash? So. Sa mishit e Dienës, sa të pëlqen? Deri tek 20. Çfarë të pëlqen të pikturash? Ma më pëlqen shumë gjëra. Për shembull, është një zgjidhje shpirtërore, është një zgjidhje që ka të bëjë me familjen time, është një zgjidhje që ka të bëjë me gjyshin e Sjeles dhe me babain dhe me burin tim të ndjerë, Dorian Karanxhaj. Duke ditur që të tre janë piktor, po më falë që po precizoj dhe gocën ti me piktore, kështu që kam zgjedhur të bëj një ndërthurje. Shikoj edhe nga vetë piktura që ka piktura shumë të vjetra, ka piktura më pak të vjetra, ka dhe piktura të reja, siç janë këto të Sjela Karanxhës. Dashuria për artin, dashuria për të bukurën, dashuria për të pikturuar atë që vërtet ndjejnë artistët. Sot Diana nuk është më midis nesh. Së bashku me voglushën e saj Esiela dhe nënën e saj Roza, u ndan nga jeta natën tragjike të 26 nëntorit 2019. Në Gërmadha ka mbetur një copës e jetës së tyre, e cila është ndruar në pluhur dhe lot. Drejtësia nuk duket në horizont, ndonse ka kaluar një vit nga tërmeti shkatrues. Një ngjarje që do të jetoj gjatë në kujtesën e kujdo që e përjetoi, por që duhet të jetë një mësim i mirë për të mos psuar sërish humbje jetësh njerëzore. Thirrja ime është edhe për ndërtuesit, edhe për investitorët, mos e ndërtoni paran mbi bazën e fatkeqësive, mbi bazën
e humbjes e tjerve, se është dhimbje madhe, kush e provon, mund e gjykon, po të tjerat, për të tjerat, mbyllin syte, shikojnë punët e tyre, po për mua mbeti një, e do jetë dersa të shkoj pranë. Prandaj them, drejtësia duhet të bëj punën e vetë. Nuk mbyllen çështjet me të njohur, me para, nuk e di, unë nuk kam informacion rreth asaj çështje, por jam i indinjuar, ka një vit, kjo çështje, ka një vendim, nuk ka një zbardhje, nuk ka një...